Në prag të nisjes së javës së madhe të shenjtë, besimtarët e krishterë katolikë festuan të dielën e Larit, e cila kremtohet një javë para festës së Pashkës. Besimtarë të shumtë u mblodhën në oborrin e Katedrales së Shën Palit në Tiranë, në një ceremoni që u drejtua nga Imzot Arjan Dodaj, ku bekoi degët e Larit, ullirit dhe palmave. Pas kësaj ceremonie, besimtarët bën ecje nga oborri i Katedrales në kryeqytet për të ndjekur meshën e shenjtë brenda saj. Për Klan News, Arqipekshvi Dioqezës Tiranë-Durrës, Imzot Arjan Dodaj, përcolli mesazhin e tij në javën e rëndësishme para Pashkëve. Sot besimtar katolik me dielën e Larit fillojmë javën e madhe të quajtur të shenjtë, në cilën Jezusi përjeton mundimet e tija me vdekjen e tij në kryq, balafaqohet pikrisht me atë misterin e varrit. Por aty forca hyjnore na dhuron hirin e ringjalljes, me Krishtin e ringjallim të gjithë. Për këtë ne të krishterët jemi të lumtur sepse është feja e shpresës. As vdekja nuk e ka fjalën e fundit përballë jetës së Zotit në ne. Kuqë uroj të gjithë katolikët, të gjithë krishterët që me të vërtetë përjetojnë këtë javë të madhe me shumë fe, me shumë besim. Imzot Arjan Dodaj bëri edhe një ftesë për të premten që do të zhvillohet udha e kryqit në Tiranë. Në të premten e madhe, me datë 29, do të kemi në sheshin Nën Tereza ullën e kryqit. Shumë besimtar vitin kaluar kanë qenë pjesëtar në këtë koloset, a themi në mënyrë simbolike, ku Papa Francisco ka kremtuar për popullin shqiptar. Juftoj të gjithëve që të marrin pjesë në këtë ullë kryqi. Ceremonia e dielës së Larit u mbajt edhe në katedralen e Shën Nikolës në Lezhë, ku morën pjesë qindra besimtar katolik. Fundjavën e ardhshme, më 31 mars, në Shqipëri dhe në të gjithë botën, kremtohet e diela e Pashkës katolike, e cila shënon në ringjalljen e Jezu Krishtit pas kryqëzimit.